Na vjen keq që ngjarja 2 prillit 1991 nuk është zbardhur plotësisht, edhe pse kanë kaluar 23 vite, ende autorët e vërtetë të asaj ngjarje nuk janë vënë para drejtësisë. Është ky konstatimi i Tonin Demës, një prej aktivistëve që mori pjesë në ngjarjen e 2 prillit të 1991-shit, ku mbënjetën 4 dëshmorët e demokracisë. Ai sot pas më shumë se 2 dekadave duket i zhgënjur, duke qenë se ende nuk janë dënuar për gjetësit që quan në trazira dhe vrasjen e 4 djemve të rinj Shkodran. Është për të orë keq se kjo ngjarje ka luajtur 23 vjet edhe asnjëherë nuk u zbardh. Se në bazë historisë, ngjarje që janë me motive politike janë gjithmonë të vështira për zbulimin e vrasjeve dhe autorëve të tyre, që deri në ditën e sotit ala kena domethënë gjithmonë që i vrau sistemi diktatorial i Enver Hoxhës. Kyt e thona pa e klika e të mërshme e Çapajev Taçit e ministrisë të asaj kohe, ministrisë mërshme të asaj kohe. Janë gjithmonë mesin mister në gjarjet e diktaturës edhe të sistemit komunistë. Gjdo i ri duhet me këthu i kërit mrapa, edhe me thonë ko kjeme edhe ko jena. Dema sot pas 23 vitesh ende përkujton me emocion të madh e të njëjtën dhimbje të gjitha të se çfarë ndodhi në 2 prillin e 1991-shit në Shkodër. Kena pas emocionet mllaja, se ka kanë ngjarje për përmysjen e pushtetit popullor diktatorial të Enver Hoxhës, që u thoshin gjoja popullor, edhe terrori ka kanë maksimal, vrasjet janë kanë 4, si zhdihet, janë dëshmorë të demokracisë, po 10 tjerë të plagosën, një nërta mund t'i shekanë alonë, një nërta mund t'i shekanë dhe shumë shok tjerë. Dema nuk është i vetmi që shpreh zhgënjimin e tij që drejtësia ende nuk e ka thënë fjalën e saj. Ka edhe persona të tjerë të cilët ishin pjesë e organizimit të demonstratës antikomuniste dhe në të gjithë këto vite pritën që përgjegjësit të ndëshkohen, gjë e cila nuk ka ndodhur dhe ditët vështira të 2 prillit 1991 mbeten akoma edhe sot pas 23 vitesh në dosjet e pluhurosura që me sa duket i kanë mbuluar errësira.